Do doja të shkoja në Gjirokastër në këto qaste me Blerim Koren, kolegun ton i cili na dëgjon. Blerim, të përshëndes. Më trego pak si është situata në këto momente që flasim, vetëm 60 minuta përpara se të mbyllet votimi aty. Po, aktualisht ndodhem në shkollën Siri Shaplo, në gjimnazin Siri Shaplo, ku janë disa qendra votimi këtu në qytetin e Gjirokastrës. Ka njerëz që edhe në këto minuta po i drejtojnë qendrave të votimit, pra ka pasur lëvizje në korridor në qendrat e votimit që ndodhen si në katin e parë të godinës ashtu dhe në katin e dytë. Pra ka njerëz që edhe në këto pas orës, pas kësaj ore, pra pas rreth orës 18, po tentojnë të vinë dhe të votojnë në qendrat e votimit. Gjithçka këtu është normalisht, ashtu siç e kemi komunikuar edhe gjatë ditës së sotme, në qarkun e Gjirokastrës nuk janë regjistruar incidente për sa i përket procesit të votimit. Përjashtoj disa mangësi në lidhje me funksionimin e pajisjes elektronike, e cila në zonat rurale, siç e kemi thënë, është zgjidhur në mënyrë manuale. Ndërkohë që presim që në orën 19 çdo gjë të mbytet normalisht, kuptohet nëse nuk do ketë njerëz në radhë. Pra, pak a shumë në Gjirokastër edhe në këto minuta vërehet interes për të votuar në qendrat e votimit, qoftë në qytet, qoftë në njësitë administrative, por edhe në zonat e tjera të qarkut. Faleminderit, Blerim.